Jem radoja jashtëzakonshëm kur e takova e ndjeva direkt si babi. Ishte shumë njëri mirë, shumë aktor i mirë. Zëtë harroj kur më kapë të fashën, të më thote në Shkodranë që Antonino të marrë shatë ligat. Shumë e bukur. Si u gjënë dhe në këtë film? Si erdi ftesa nga Namika Jazi, ka ardhur ftesa, po jo? Po, nga Namika Jazi dhe nga Profesor Fredi. Ose më mirë thanë nga Mali Alfred Trepicka, po më morën telefon, tha, e mu toni ku jemu? I thash, ja, këtu jam në Kanada. Në Kanada? Po që a lypa t'jemu? I thash, pse më flotë, që a ka nëllë? Jo, tha, këshu kemi një rol, tha, për ty, tha, kemi mëndu për ty, tha, po ti qenke në Kanada, mërë buri, tha. Jo, më flotë, nuk kam shku me një tu, i thash, vi prap. E mirë, thash, po t'japë, tha, numin e Namika Jazi, të regjizorit, fol me te, tha, do të dërgoj skenarin, edhe letëzoje, po të pëlqej, na difto, si ndjesha, e ndjena, si ndjena. Okej, fol me regjizorin, ma të dërgoj skenarin, edhe letëzova, me të thanë vërtetet e ndjeva direkt. E ndjeva direkt personajin, timin. E ndjeva që, në fakt, tu ashtë të vërtetën ti ke lindur shumë vonë, do më dhënë ti... Po, normal. Letëtemi që ajo histori ka ndodhur, ti se ketuar vetë, edhe atë kohë. Jo, normal që jo. Ke lindur në fund të viteve të djetë, ka përtenë në ndrim të dy sistemeve, kështu që ama Luan interpreton rolin e një djali cili ka qenë viktime ati sistemi, apo jo? Po, por hirtë dashuris me vajzën... Me vajzën ambasador italian. Me vajzën ambasador italian që ishte totalisht të ndaluar, e pa mundur të ndodhë, një dashuri e pa mundur, apo jo? Se kishe imaginu në herë se mund të ndodhë që në shqyqanësh. Pra ishte një diska, thash, do të aboj, thash. Por e ndjeve, e ndjeve. E ndjeve me të vërtet, e mora regjizorin telefon, i thash, një gjama të amarshe, thash, unë e du me e pa këtë rol. Po mora të amarshe, thash, kështu si fillon ti me të amarshe, se ne ato i dushë një ideal tre mujë për të perfekcionu pak dialektin dhe të heqë këtë sfomaturën shkodrane, po arrita deri 80% mendimin e kolegve Ismail Shinoa, që është aktor në film Guljem Kotori, po edhe një mund shumë. Më thonë, najta 2-3 mujë duke perfekcionu i herë dialektin, pasaj një mujë para gjirimeve fillova me hecë si Arturi, se Arturi është personajin film, fillova me qëndru si Arturi, me folë si Arturi. Muzika.